Allah e leanit një budall sot që ty që e qetë në Facebook ku par budallsh. Tha thëmija onër, tha shohin Albinin i thëjnë babë. Tha e ty a thëjnë babë, tha ja mu neme në më thëjnë Albinit babë. Puta qifsha rrojnë në fllisht. Tu drejt që ju hongshin i na fllisht edhe faren. S'ki qare pa fol më të plas zemra, pasha zotin e keni ni, ish dal si dahbill, na bëre vetë që këta gazetarët edhe me nxin s'presin me gjetë që si budallsh. Vallaj, tha ja, fëmija tonë, tha i thujnë Albinit, babë, tha, bili e shohin onër Albin baba, E ty tha, qysh të nja mu se më thënë babë nëmën. Puta qifsha rrojnë e fllisht, që në fllisht farën. Kuku, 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 sa budalla, zot, zotruna. Ja, unë për veti, seriozisht me thanë, pasha zotën, do me a bo si ku një farë turki që i shkue, e qëtë një në televizion, Maje bjeshke e thojke, as du me pa njerëz, as du me pa kurgjo, tha, as kerre, as sen, as veç në bjeshkë edhe vetë, veç ku të shkoj naj bjeshkë, për mos me i pa hiq, as mos me i ni. Po që zezë. Po i shyqyr që se kam çiftin e tij diçka në familje se i është duh me ta prit sikur arë me nxema edhe unë dinja e në tokë mi gju e mi ngre zhak faqja zezë qysh more hajvan fëmija me i tha baba tina po t'ja jep budall e gruja që po i vjen mi pas ato burrë po po qa martohet çifti këti bre po këti pelës pa mja lon je grun e o Hashim isholla del bre sa ma shpejt edhe me rëbacenur që të nga dikun ama një pozit e që besa ku non që është jo mushka jo bëjën e këtyne. S'moni me paramenu jo. Qërë tash të zgjedhjet që mbohen, çka kanë me bo këta gërnaqat apet. Mos i lëni bre me votu hiq, mos i lëni me hi në Kosovë bre hiq se po ja prishin punët atje. Ku non. Besa në zot që të në Suedi unë dal. I shoh, s'o flas, veç eci, si kur me i po shkijet më duket. Njejt. Hiq bre s'du as me i pa. Mi ka bo zoti gjak. Faqja zezë.